Rikthehemi në studio, këtë radhë në rubrikën opinion, e ftuar është deputetja e Partisë Socialiste, zonja Blerina Gjylameti. Mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Zonja Gjylameti, ka patur zëra në media se keni debatuar me kryeministrin Edi Rama ditën e Kongresit. Sekondë më shikoni, unë jam në detyrë dhe besoj që gjitha janë spekulime politike të ditës. Që pjesën tjetër unë më shumë do të flisja për çfarë ne arritëm të realizonim të shtunën. Një ditë shumë e rëndësishme për Partinë Socialiste, në cilën u zhvillua kongresi elektoral, por jo vetëm, dhe një nga takimet, në vazhdimën e takimeve që po zhvillohen në gjithë Shqipërinë për bashkinë që duam. Për atë projektin e madh në të cilin është angazhuar Partia Socialiste si një majorancë e konsoliduar, për të realizuar eksaktësisht atë që ne gjithë e kemi patur që në momentet e para të synimit kur kemi ardhur në pushtet për Shqipërinë që duam. Mirë, zonja Gjylameti, unë ju referova asaj çfarë shkruar në media. Gjithashtu është thënë edhe se ju keni dhënë dorëheqjen nga posti i kryetarës për Tiranën. Eksaktësisht atë që thash në fillim, vazhdoj të ngelem të njëjtin mendim. Më shumë do duhet flasim për çfarë jemi të angazhuar në përditshmërinë tonë, në detyrat që gjithë secili ka në Partinë Socialiste për këtë projekt që është projekti ynë shumë i madh, një Shqipëri që duam, një Shqipëri shumë europiane, dhe në fund ditës besoj që qytetarët më shumë se sa të dëgjojnë se çfarë thot një individ apo një individ tjetër, pra dhe në rastin tim si Blerina Gjylameti, do duan të dëgjojnë për çfarë është projekti, për cilën jemi angazhuar. Në fakt flasim pak për Kongresin, ku u fol vetëm për arritje, asnjë kritik. Unë besoj që Kongresi është një moment shumë i rëndësishëm, mbi një lloj llogaridhënie temi mbi çfarë ishte realizuar në 6 vite tashmë në pushtet, në 4 vjeçarin e parë dhe po ashtu edhe në këtë 2 vjeçar dhe mbi të gjitha në besimin që qytetarët shqiptar i kanë dhënë Partisë Socialiste dhe ky besim u tregua edhe një herë përmjet një pjesëmarrje masive në sheshin Nën Tereza, një pjesëmarrje që tregoi edhe një herë që qytetarët Tiranës po edhe shqiptar kanë zgjedhur atë që është alternativa më e mirë. Një alternativë që është kundra dhunës, kundra kaosit, një alternativë që angazhohemi të gjithë së bashku për të realizuar atë çfarë është edhe objektivi ynë i përbashkët për të patur një Shqipëri me standardet europiane, një Shqipëri e cila punon dhe angazhohet çdo ditë për të përshpejtuar atë që është procesi i integrimit në BE. Mendoj që atë ditë u pa fare qartë si në pjesën e Kongresit për çfarë kishte ndodhur në 6 vite, por po ashtu edhe në pjesën e dytë që kishte të bënte me aktivitetin bashkia që duam, që familjet shqiptare edhe një herë treguan që janë pro zhvillimit, pro progresit, pro transformimit të Tiranës, dhe ajo çfarë kemi bërë si Parti Socialiste në majorancë ka qenë eksaktësisht shpërblimi i besimit që na kanë dhënë qytetarët shqiptar, qoftë mandatin e parë për reforma të rëndësishme që u ndërmorën, mbi të gjitha në mandatin e dytë për vazhdimsinë e këtyre reformave që çojnë Shqipërinë më afër integrimit evropian. Kështu që besoj që ne duhet flasim eksaktësisht për çfarë kemi bërë. Kuptohet që nuk mund të them absolutisht që nuk jemi të gabueshëm, më pak mund të themi që ja kemi dalë në çdo aspekt që të kemi realizuar çfarëdo lloj pritshmërie. Mendoj që tek kthejmë kokën pas dhe këtë e kemi në fokusin e punës tonë të përditshme, jemi vërtet krenar për çfarë është bërë. Por nëse shikojmë dhe hedhim vështrimin aty ku duam të arrijmë, unë besoj që jemi ende shumë larg për t'ia thënë që ja kemi dalë në të gjitha. Ka mirë po qeverisni? Nuk ka vend për kritika? Unë besoj që sekundër një forcë politike në majorancë ka gjithmonë momente reflektimi, ka momente reflektimi, ka momente përgjegjshmërie maksimale dhe ajo çfarë kemi treguar qoftë në pjesën e ndryshimeve që bëjmë në pjesën e administratës publike, por jo vetëm, qoftë edhe në atë moment sekundër ishte protesta e studentëve dhe nëpërmjet paktit për universitetit, tregojnë që Partia Socialiste në majorancë jo vetëm reflekton, por përmirëson edhe ato elemente të cilat nuk kanë qenë në nivelin e duhur. Por edhe për sa i përket një momenti të Kongresit, kur ishte edhe themi në pjesët e para hyrëse, ajo çfarë ka qenë në fokusin tonë të 2017 apo fushatës 2017 kanë qenë bashkëqeverisja me njerëzit e thjeshtë. Dhe eksaktësisht në këtë aspekt, ajo çfarë shikojmë për ditë kemi një transformim të shërbimit që ofron administrata publike dhe përsëri këtu është një moment reflektimi. Por jo vetëm, flasim për paktin për universitetin, që besoj që është një tjetër moment reflektimi, ku eksaktësisht mund mos arrijmë që të kuptojmë ose të kemi një skanim të mirëfillt të asaj që është situata në të gjitha hallkat e institucioneve publike, por nëse kuptojmë drejt atë çfarë ndodhi dhe po ndodh, është që ne jo vetëm reflektojmë, po sfidën e kemi vetveten për të përmirësuar atë çfarë bëjmë.
Në anën tjetër, unë mendoj që nuk është se kemi një alternativ tjetër, por ajo që duhet është pikërisht që të jemi në lartësinë e duhur për sa i përket pritshmërisë së njerëzve dhe njerëzve të thjeshtë të këtij vendi. Tirana e të shtunës ishte një Tiranë e cila është realiteti në Shqipëri. Njerëz që nuk duan që të kthejmë kokën pas në ato çfarë ka ndodhur ndër vite, por njerëz që duan të shikojnë përpara, shikojnë që të ketë më shumë shërbime cilësore, të kenë administratë më të përgjegjshme, të kenë investime apo dhe strategji, investime të cilat çojnë eksaktësisht aty çfarë njerëzit presin. Më shumë riqënje, më shumë punësim dhe fokusi që Partia Socialiste ka treguar edhe në këto kohë është pikërisht drejt këtyre gjërave. Zonja Gjylameti, si janë marrëdhëniet tuaja me kryetarin e bashkisë? Unë besoj që atë çfarë kemi treguar ndër vite është që ne qoftë në pjesën e qeverisjes qendrore, qoftë në pjesën e qeverisjes vendore, dhe në këtë rast me bashkitë që duam, ajo çfarë kemi treguar gjatë gjithë kësaj kohe është ekipe të cilat funksionojnë si të tilla me frym grupi, me fokusin e veçantë jo tek marrëdhënia individuale që ka personi me personi, por mbi të gjitha tek fryma që ka ekipi, dhe gjitha kjo në shpërblim drejt atyre që na kanë besuar. Në 2015 Tirana pati një moment tjetër të rëndësishëm, ku u rikthye edhe një herë modeli të punës, së përkushtimit, të angazhimit, dhe qytetarët na besuan për të arritur që ta transformojmë. Dhe në këto vite kemi parë që bashkëpunimi ndërmjet të gjitha institucioneve, qoftë pjesa e partisë, qoftë në pjesën e drejtuesit apo kryetarit bashkisë në rastin konkret, është që kemi bashkëpunim shumë të mirë me fokusin e veçantë tek njerëzit. Besoj që kur je në majorancë, kur je në qeverisje, qoftë qendrore, qoftë lokale, fokusi duhet të jetë pikërisht kjo. Ata që të kanë votuar dhe sa i shpërblen besimin që të kanë dhënë ndër vite, dhe mjafton që të shikojmë që vit pas viti po mbështetemi më shumë nga qytetarët shqiptar, nga familjet, nga të rinjt për të kuptuar që jemi në drejtimin e duhur. Si keni parë listën e 100 kandidatëve për këshilltar bashkiak? Lista e kandidatëve është një listë e cila pasqyron një numër, pasqyron, të themi, një shumëllojshmëri, që nga pjesa e profesionistëve në fushat të caktuara, që nga pjesa e zëvendësministrave, po ashtu drejtues të Partisë Socialiste në degët lokale, po të vazhdojë kështu edhe figura të konsoliduara të Partisë Socialiste, por jo vetëm, edhe të strukturave të Partisë Socialiste, si të forumit gruas, të forumit rinor. Unë mendoj që është një listë e kombinuar në të gjitha aspektet. Qoftë në ata që janë persona të konsoliduar në profesionet e tyre, pra qoftë në pjesën e mjekëve, qoftë në pjesën e artistëve, qoftë në pjesën e sportistëve, unë mendoj që do të jetë një listë e cila do të shënojë edhe një herë një përmirësim të standardit tonë si Parti Socialiste. Është folur që në këtë listë nuk ka emra të mbështetësve tuaj. Unë besoj që duke ju thënë se përfaqësimi i Partisë Socialiste në atë listë tregon eksaktësisht që nuk flasim për mbështetësa të një individi apo të një individi tjetër, por sikundër thash në fillim të ekipit. Ekipi i Partisë Socialiste edhe në degën e Tiranës është i përfaqësuar në atë listë. Mjafton të shikojmë që vit pas viti Partia Socialiste ka treguar eksaktësisht një kombinim ndërmjet brezash, ndërmjet atyre që kanë qenë ndër vite, po edhe të rinjve që janë ofruar, se vjen një parti e cila eksaktësisht është një familje shumë e madhe, ku idet, energjitë e të rinjve i bashkangjitet eksperiencët e atyre që kanë më shumë vite kontribut në Partinë Socialiste. Është marrë mendimi juaj? Besoj që e keni analizuar edhe në mediat tuaja listën që ka patur dhe aty kemi pikërisht këtë që unë thash pak më parë. Është marrë mendimi juaj për këtë listë? Besoj që e dëgjuat përgjigjen time. Flasim pak për ofertën e kryeministrit Rama që i bëri opozitës. Sikur të fitojnë një bashkim më shumë, ai është i gatshëm për të shkuar në zgjedhjet parakoshme. Unë besoj që në Shqipëri ajo çfarë duhet bëjmë është që të mos krijojmë precedent të rrezikshëm për sa i përket mbi vendosjes së vullnetit të pakisës përkundrejt asaj që është shumica, dhe në 2017 qytetarët shqiptar besuan në alternativën e Partisë Socialiste për të vazhduar më tej rrugën e reformimit që tashmë apo të demokratizimit të institucioneve shtetërore në Shqipëri dhe në mënyrë të posaçme për të arritur që të përshpejtojmë ato që është procesi jonë drejt integrimit evropian. Eksaktësisht në këtë lloj fryme në 2017 ne u besuam për të vazhduar më tutje dhe kontrata jonë me qytetarët e këtij vendi përfundon në 2021. Dhe nëse një pakicë do t'i mbivendosë shumicën, do të thotë që këtë duhet ta bëj vetëm duke respektuar ato që janë parimet bazë të demokracisë dhe kushtetutën e Shqipërisë. Ne jemi duke u përgatitur për zgjedhjet vendore,
ku do të kalojmë, kemi kaluar në filtrat tonë edhe në përzgjedhjen e gjitha organeve kolegjiale të Partisë Socialiste për të ofruar ato që janë alternativat tona më të mira në krye të bashkive. Dhe nëse deri më sot ne kemi, të themi, kemi heshtur përkundrejt asaj që është përbaltja e opozitës përkundrejt jo vetëm Partisë Socialiste, po unë besoj përkundrejt asaj çfarë është aspirata e shqiptarëve, integrimit evropian. Nëse ne kemi heshtur përkundrejt asaj që kanë bërë duke goditur institucionet pushtetuese, nëse ne kemi heshtur përkundrejt asaj që do të thotë të zgjedhurit e sovranit pengohen për të ushtruar detyrën e tyre, sot ka ardhur momenti që jo vetëm t'ju ofrojmë dialogun, por mbi të gjitha t'ju themi që nëse jeni shumicë, mund të kërkoni të ndryshoj ajo çfarë është parimi i demokracisë deri më sot. Prandaj dhe ajo ofertë që bëri kryeministri është për të treguar nëpërmjet parimeve të demokracisë, nëse janë shumicë. Zgjedhjet vendore janë pas pak. Ajo çfarë duhet bëjmë të gjithë është që ne nëpërmjet alternativave tona t'u drejtohemi qytetarëve për të patur besimin e tyre. Dhe nëse në 30 qershor vendoset që alternativa më e mirë është Partia Demokratike duke fituar një bashkim shumë, unë besoj pasaj që do duhet të jemi të legjitimuar që të ndryshojmë ato çfarë ishte data e zgjedhjeve qendrore. Në fakt, ishte kjo ofertë u bë aty për herë të parë, ishte për herë të parë që kryeministri Edi Rama fliste për zgjedhje të parakohshme. Ishte diçka që ju e morët vesh aty në atë moment apo ishte diskutuar edhe më parë? Unë nuk besoj që ka një element që ka të bëjmë ose më saktë që do duhet të analizojmë momentin. Ajo çfarë bën një drejtues. Mirë, për herë të parë kryeministri Rama foli për zgjedhjet parakohshme. Duke qenë një majorancë përgjegjëse për qeverisjen e vendit, duke qenë një majorancë e cila ka dhe duhet të angazhohet maksimalisht për të patur stabilitet politik, por jo vetëm për të arritur që të kemi ato çfarë qytetarët presin, që ne turizmit vazhdojmë tutje, që të kemi një ekonomi të qëndrueshme dhe të zhvilluar, që të kemi më shumë vende pune, më shumë shërbime, më shumë investime në infrastrukturë, por jo vetëm në infrastrukturën shkollore, shëndetësore dhe më radhë, ajo që ne duhet të bëjmë është që pikërisht të ofrojmë rrugën e dialogut. Por rruga e dialogut është një gjë, rruga e negocimit është diçka tjetër. Rruga e dialogut është pikërisht kjo. Ne kemi një reformë zgjedhore që Partia Demokratike tregoi edhe një herë që ju largua përgjegjësisë për të zgjidhur atë çfarë janë problematikat që ndër vite janë ngritur nga aktorët politik, por jo vetëm, edhe nga pjesa e rekomandimeve të institucioneve monitoruese, si OSBE Odiri, ju larguan. Atëherë për sa kohë kemi një moment të tillë si reforma zgjedhore, e cila duhet votuar me konsensus të gjerë, pikërisht në këtë aspekt kryeministri Rama bëri thirrjen që jemi gati të votojmë reformën në drejtësi, reformën në zgjedhore, mbasi të kemi konsultuar gjerësisht për të përmirësuar atë draft që është dorëzuar tashmë dhe mbasi të kemi miratimin e OSBE Odiri në mënyrë të tillë që ajo reflekton të gjitha problematikat, mund të ose duhet më mirë të themi të krijoj standarde më të mira të proceseve zgjedhore dhe më pas akoma nëse mbas zgjedhjeve ne arrijmë që të kemi një rezultat i cili tregon që opozita ka drejt për sa i përket qytetarëve shqiptar, ne shkojmë në ato çfarë kryeministri tha. Megjithatë, unë mendoj që momenti të shtunës tregoi që qytetarët shqiptar me mira e mira i thanë pro modelit të angazhimit, modelit të punës, modelit të përkushtimit dhe asaj çfarë është Tirana e përditshme. Një qytet që për nga standardet po i ofrohet të gjitha standardet europiane. Dhe unë mendoj që çfarëdo që të bëjnë liderët e opozitës, një nga kryereformat për të cilët Partia Socialiste u votua bindshëm në 2017, që është reforma në drejtësi, nuk do ta ndali hapin e saj. Unë besoj që për sa kohë 97% e shqiptarëve besojnë te reforma në drejtësi dhe duan drejtësi jo sipas xhepit, por një drejtësi të pakorruptuar, ne kemi përgjegjësitë tona maksimale që të vazhdojmë në këtë rrugë. Dhe për te interesave partjak të një individi apo një individi tjetër, janë interesat e Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dhe atë çfarë kemi thënë në çdo ditë që nga 2017 apo edhe më parë në 2013, ne jemi duke angazhuar çdo ditë për ta realizuar. Megjithatë, edhe Kongresi erdhi në një moment krize politike. A do të ketë një zgjidhje të kësaj krize politike? Unë jam e bindur që zgjidhja duhet të vijë duke patur parasysh atë që përmenda pak më parë, që është interesi shqiptarëve shumë më tepër se sa interesi partijak. Ne mjafton që të themi që për sa kohë në Shqipëri
vendimi përfundimtar apo rezultati i zgjedhjeve që përcakton kush janë ata që do të drejtojnë vendin në një 4 vjeçar vjen vetëm nëpërmjet një votimi të lirë dhe demokratik sipas standardeve të cilat vit pas viti janë duke u përmirësuar, por që edhe nëse kemi problematika mund të adresohen nëpërmjet reformës zgjedhore, sot jemi në një moment ku do të kemi tryeza të ndryshme, ku janë të ftuar edhe përfaqësuesit e partisë politike, pra me aktorët politik jashtë dhe brenda parlamentit, për të arritur që ne të kemi një dakordsi që gjitha ato probleme që kanë të bëjnë me procesin zgjedhor të adresohen nëpërmjet reformës zgjedhore. Dhe nëpërmjet reformës zgjedhore më pas të kalojmë në ato që janë proceset e dyta që mund të kalojmë, sikundër e tha dhe kryeministri, në varësi të rezultatit. Besoj dhe jemi në një moment shumë të rëndësishëm që procesi i integrimit në BE dhe hapja e negociatave nuk duhet të pengohet nga interesa personale apo të politikës së ngushtë. Shqipëria e tregoi, qytetarët shqiptarë treguan me shumë zë të fortë duke para të shesh me familjet që janë pikërisht pro modelit të zhvillimit, jo modelit të pengimit. Dhe mjaftueshëm kemi humbur kohë për të arritur atë çfarë është ndërrojon. Nëse do të shkojmë në zgjedhjet parakohshme, a është gati Partia Socialiste? Absolutisht po. Ne jemi në një proces të brendshëm ristrukturimi dhe organizimi i cili vazhdon ditë pas dite, pavarësisht periudhave në të cilët ka apo jo të themi zgjedhje. Mjafton t'ju them që nga momenti që ne fituam zgjedhjet në 2017, strukturat e Partisë Socialiste nuk kanë ndalur asnjë moment punën e tyre, qoftë në pjesën e një analize të brendshme për fitoren në pjesë dërmuese të Shqipërisë, qoftë në pjesën e mosrealizimit dhe atij objektivi elektoral që kemi patur, qoftë në pjesën e llogaridhënies publike, duke zbritur në terren me atë çfarë janë drejtuesit qendror, po edhe drejtuesit lokal, e duke vazhduar kështu më tutje me atë çfarë është puna jonë e përditshme, ajo që është bashkëqeverisja me njerëzit. Angazhimi i strukturave është pikërisht në këtë fokus, jo vetëm thjesht për çështjet e organizimit të brendshme, por në mënyrë të posaçme me atë çfarë është pjesa e qytetarëve të thjeshtë të këtij vendi, që besoj unë nuk presin që të dëgjojnë forca politike që sërrasin për kaos, më pak për dhunë, por që presin që aktorët politik të vendit të ulen bashkë të diskutojnë për të adresuar problematikat dhe në fund të arrijnë që të realizojnë atë çfarë është drejt gjitha. Një vend me një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm, me mirëqenie, me punësim, me atë çfarë është angazhimi i përditshëm për të realizuar të ardhmen e shqiptarëve këtu në Shqipëri. Lidhur me zgjedhjet e 30 qershorit, kur do të shpallen kandidatët e tjerë për bashkit? Ne jemi të angazhuar për ditë në Partinë Socialiste, sipas strukturave përkatëse, për të përzgjedhur kandidatët më të mirë që do të përfaqësojnë Partinë Socialiste në të 61 bashkit. Është një punë e cila është proces, ditë pas dite, e njëjta gjë edhe me pjesën e këshilltarëve bashkiak, por jemi ende larg momentit të shpalljes të gjitha ose të themi skadencës zyrtare që ka për regjistrimin e kandidatëve dhe këshillat bashkiak në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, kështu që procesi ditë pas dite do të ketë rezultatet e veta. Ajo çfarë për mua ka shumë rëndësi është që ne si Parti Socialiste respektojmë të gjitha afatet që ligji përcakton te kushtetuta po ashtu, kështu që datën 30 është shumë e rëndësishme për çfarë do të jetë alternativa jonë në 61 bashkitë e vendit, sepse modeli i zhvillimit dhe puna që kanë bërë kryebashkiakët me nën siglën e Partisë Socialiste ka treguar që rilindja urbane ka funksionuar dhe qytetet janë rikthyer realisht në qendra të zhvillimit ekonomik, social e urban, në mënyrë të posaçme dhe ato çfarë janë edhe programe të tjera që kanë bënë me bashkitë që duam, sikur janë edhe qimshatrat, përsëri tregojnë që strategjia për të patur zona të cilat tërheqin turistë, por jo vetëm kthehen në zona të zhvillimit ekonomik, rrisin punësimin, rrisin mirëqenien dhe kthehen në investime të cilat janë strategjike, po jo investime të cilat janë thjesht për fushat elektorale. Blerina Gjylameti, faleminderit. Faleminderit juve. Me mua në këtë bisedë, faleminderit ju të nderuar shikues që na ndoqët drejt për së drejti, shkëputemi për pak publicitet, rikthehemi vetëm pas pak.